Remontet në kabinat e nën stacionet elektrike do të vazhdojnë edhe përgjatë muajit shtator. Specialist nga operatori i sistemit të shpërndarjes tan për televizionin Klan, se deri tani është kryer më shumë se gjysma e remonteve të planifikuara. Programi remonteve përfundon në muajin shtator dhe në fund të muajit shtator, dhe deri tani në shkallë vendi janë kryer rreth 55% të remontit të kabinave dhe 60% të remontit të linjave, tension të mesëm, tension të urtë, kabllore, ajrore. Në orare të ndryshme, 1 orë, nga ora 9:20 deri në orën 14:00, me kozgjatje 1 orë deri në 2 orë, në pjesë të ndryshme të fidrave, pjesë të ndryshme të zonave të stacioneve do të ketë ndërprerje të energjisë elektrike. Përfundimi i remonteve presupozon garantimin e furnizimit të rregullt me energji elektrike gjatë dimrit. Por sa kaq, ose SH ka planifikuar që në vijim të remonteve të nis fazën e investimeve në rrjetin e shpërndarjes. Çka do të thotë se ndërprerjet e energjisë do të vazhdojnë edhe gjatë pjesës tjetër të vitit, sidomos në zonat periferike. Ndërprerjet do të vazhdojnë jo vetëm për shkak të remonteve, të cilat përfundojnë në muajin shtator, edhe do të garantojnë nga ana teknike furnizimin e energjisë konsumatorëve, por do të vazhdojnë edhe për shkak të investimeve që kryen. Investimet janë në gjithë Shqipërinë. Tirana është e përqendruar në zonën e Kamz Bathore, në pjesën e Qesarakës që do të fillojë së shpejti, dhe në dy projekte të mëdha që kemi në zonën e Kasharit dhe në Selit. Për investimet në vazhdimin e procesit të punës, do të prerë nuk do të jenë gjatë asaj 4 orë, por jo më të vogël se 2 orë. Këto të vazhdojnë deri në fund të vitit dhe gjysmën e parë të vitit tjetër. I pyetur nëse remontet janë një pretekst për të kufizuar furnizimin me energji elektrike, kryeinxhinieri ose SH-s ju përgjigj. Nuk ka as pak kufizime edhe ndërprerje për shkak të kursimeve që ne mund të bëjmë për energjinë elektrike. Konsumi i Tiranës është gjithmonë në rritje, dhe këto remonte janë probleme teknike që duhen zbatuar.